Loridat, për shëndet, sa ishin të pranishëm në seancë të arrestuarit edhe cili ka qenë roli i secilit prej tyre? Për shëndetje, në fakt, baza e sigurisë mbahet pikërisht në ambientet e gjykatës së shkallës së parë këtu në qytetin e Durrësit, ku 5 arrestuarit zyrtar të bashkisë Rrokozhinës dolën për rivlerësim të masës së sigurisë. Ka qenë pikërisht gjyqtarja Suela Xhani, e cila ka dhënë vendim në lidhje me rivlerësimin e masës së sigurisë në ngarkim të 5 zyrtarëve, duke lënë në burg 3 prej tyre, 3 persona të cilët janë besim prej Imllari, Elton Lëvronja dhe Mario Mekaj. Përsa i përket Xhemile Ukës, është vendosur si mas shtrënguese ajo e detyrimit të paraqitjes, ndërsa për e tjera ramajnë arrest shtëpie. Fillimisht, prokuroria e qërës që shtjes Mediana Meta ka kërkuar arrest në burgë, madje dhe dy ditë më parë me kërkesë të prokurorisë dhe gjukata e shkallës parë të Durrësit, që ishte vendosur si mas sigurie për ta, për të pesë pra të të arrestin dhe burë, por për shkak të shkakjeve familjare, për dy gratë është ndryshuar masa e sigurisë, qoftë nga në gjukatës, por edhe nga në e prokurorisë në kërkesën e saj. Prokuroria Meta ka kërkuar për dy zonjat, për Xhemile Ukën dhe Elira Ramaj, një masë më të letë shtrënguese, atët të detyrimit të paraqitjes për njërën, dhe atët të arrestit shtëpiak për zonjën tjetër. Ndërko, këta 5 të arestuarit e bashkisë e Rrokozhinës, të zyrtarët e saj, akuzohen për shpërdorim të fondeve të rendërtimit, pasi kanë vlerësuar objektet të cilat ishin të braktisur, apo objektet të cilat një pjesë e mirë e tyre ishin stalla baktisht, i kanë vlerësuar si objektet të cilat janë të dëmtuara prej tërmetit dhe prej tyre kanë përfituar fondet të ndryshme nga fondi i rindërtimit, ku vlera e dëmbit shkon dhe në 350 milion lek. Po, Loni, dhe unë të falenderoj për të gjithë informacionet që përcolla.